Termi elefanti bardh vjen nga Azia. Elefanti bardh është një kafshë rrallë që në kohët e lashta adhuroheshin si kafshë të shenjta dhe zakonisht i jepeshin mbretërve si dhuratë. Historia tregon se vetëm mbreti mund të jepte dikujt një elefant të bardh si dhuratë, për fat të mirë ose për fat të keq. Nëse ai e pëlqente marrësin e dhuratës, ai do t'i dhuronte atij edhe tokë së bashku me elefantin, në mënyrë që të mbulonte edhe shpenzimet për mbajtjen e tij. Nëse nuk e kishte për zemër marrësin, nuk i dhuronte tokë, por vetëm elefantin, duke e kthyer dhuratën e tij në një barë financiare për të. Sot, termi elefanti bardh përdore si një koncept ekonomik dhe nënkupton diçka e cila ka një kosto mirëmbajtje që nuk është në përputhje me dobinë së vlerën e ti në fushën e investimeve. Ky termi referohet një aseti që është shumë i kushtueshëm për të mbajtur, të pamundur për të shitur dhe jashtëzakonisht të vështirë për të fituar diçka prej ti.